Më shumë se 200 bakti të imta, kërësisht dele janë preko nga gjua blu në fshatin Gjuherin, fshati cilin do dhët vetëm 20 km lërkë qytetit e Vlorës. Pa varsisht kësaj situate, blektore e këti fshati pohojnë sa asnje punonjës i drejtërisë e bujësis në qytetin bregdetar, nuk është gjendur pra në tyre ndërsa për dëmë shpërblim, asë që bëhet fjalë. Kanan Kananaj është një nga blektore e fshatit i cili ka humbur rrëth 20 bakti të imta si pasoj e këti virusi, teksa kjo fakt ka ndikuar negativisht në bugjetin e brishtë të kësaj familje që të ardhurat i bazon kryesisht e këmbarashtimi i baktive të imta. Bashkëshor e ti i bën apel drejtërisë e bujësisë të qoj në fund për emtimin për dëmë shpërblim. 20 kanë gorsë. Shë ditë për ditë, na dy, na një, dhe i në këtë gjëndje. Kishim 120 krejrë. Ta shë, sa kanë gëllu 20 krejrë? 80. Po kjo është kërkojmë shërblimleve, ne qa punojmë, ne në në kravë kratë për lumë, me ato u sheshim, me qarë do hamë të ashi. problematike sa e përket për hapjes e virusit Gjua Blu është vënë rejë dhe në rethet e tjera të vendit, kryesisht në Juk Lindje.